Kjo është nga sallat e gjykatës së apelit të Tiranës, e cila do të shërbejë për të vendosur dosjet. Si kjo, ka dhe 9 të tjera që do të shërbejnë për këtë qëllim. Me hartën e re gjyqësore, të gjitha çështjet të cilat nuk kanë asnjë datë për gjykim në apel do të hidhen dhe njëherë në short për të caktuar gjyqtarët që do të shqyrtojnë. Report TV mëson se janë 32.000 dosje, të cilave nuk ka nisur ende gjykimi në gjykatat e apeleve në Tiranë apo në rrethe, mes të cilave është dhe ajo e ankimimi që Partia Demokratike Ali Bejt i ka bërë vendimit të gjyqtarit Agron Zhugri, që i dha vulën partisë së Sali Berishës. Këto dosje pa datë për seancën e parë do të rihidhen në short në datat 1-2 shkurt, kur nis funksionimin harta e re gjyqësore, e cila parashikon vetëm një gjykat apeli i jurisdiksionit të përgjithshëm që do të jetë në Tiranë në ambientet e godinës aktuale në kryeqytet. 32.000 dosje gjyqësore, të cilat çështjet që janë të planifikuara për gjykim dhe të shpallura nuk do rishortohen, ndërsa dosjet të cilat nuk kanë një datë gjykimi do hidhen në short elektronik midis gjyqtarëve të gjykatës së apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm. Kancelaria e gjykatës së apelit të Tiranës Lertida Balili sqaron për Report TV se fillimisht do të jenë 25 gjyqtarë nga 78 që është organika, por në krah të tyre do të jenë edhe ndihmësa ligjor. Për gjyqtarët që do të vinë nga rrethet janë siguruar zyrat e nevojshme. Balili sqaron se pavarësisht se gjykimi i çështjeve do të zhvillohet në Tiranë, gjykata të cilat do të shkrihen do të vijojnë të funksionojnë shërbimet për qytetarët. Në godinat e gjykatave të apelit të rrethëve gjyqësore do ketë zyrë shërbimi, në të cilën do jenë tre nënpunës civil gjyqësor që do të shërbejnë qytetarëve. Pra çdo kërkesë, qytetarët dhe çdo informacion mund ta depozitojnë dhe mund ta marrin nga ato zyra të shërbimit. Për të gjithë qytetarët me pyetje të ngjashme se çfarë do të ndodhë me çështjet e tyre, gjykata ka vënë në dispozicion një adresë e-maili dhe një numër telefoni. Ku mendon të shkurtit? O qytetarët do ta marrin informacionin pranë zyrave të shërbimit, të cilat do ndodhet në godinat e gjykatave të apeleve të rrethëve gjyqësore, si dhe aty do të depozitojnë çfarë do lloj kërkesa që ka të bëjë me kërkesa administrative apo procedurale. Ndërkohë, gjykata e apelit ka vendosur në dispozicion numër telefoni dhe adresë e-maili ku mund na drejtohen. Harta e re gjyqësore, e cila u hartua nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, hasi në kundërshtimin e avokatëve, të cilët bojkotuan për disa javë të seancat. Harta e re do të funksionojë me 16 gjykata në total, 12 të shkallës së parë, një gjykatë apeli dhe 2 gjykata administrative. Këllë gjë shkriu 18 gjykata duke reduktuar gjykatat e apelit në një të vetme në Tiranë. Nga 5 gjykata administrative do të jenë vetëm 2 në kryeqytet dhe në Lushnjë, ndërsa nga 22 që ishin me hartën e re gjyqësore nga një shkurti, do të jenë vetëm 13 gjykata të shkallës së parë.